Shqiptarët mbeten kryesisht tradicional për ta festuar në shtëpi natën e ndërimit të viteve. Megjithatë, të shumtë janë edhe ata të cilët kanë vendosur që vitin e ri ta presin jashtë vendit. Operatorët turistik thonë se destinacionet më të kërkuara janë vendet e rajonit, qytetet e mëdha europiane dhe Dubai. Numrin më të madh të klientëve për momentin e ka Ulqini me paket dy ditore në all inclusive, ku kalohet nata e vitit 3 dhe dita dhe nata e datës 1 janar. Ndërko, Lëvizje ka patur dhe ka me numrat të mëdhenj edhe në Dubai, në Istanbul, në destinacionet të tjera si Paris, në Rom, Firenze, Barcelona, në Madrid, në Amsterdam, në Vien, në Budapest. Numri i qytetarëve që kanë rezervuar jashtë për fund vit është më i ulët se për festat e nëntorit, por më i lartë se në vitin 2019 për para pandemisë. Bëhet fjalë për lëvizje të me numër më të madh se sa viti i fundit i para pandemisë, 2019, ka një rritje, por në krahasim me festat e nëntorit është lëvizje më e ulët, ndoshta edhe pasi u konsumuan pushimet dhe udhëtimet. Rezervimet të shumta ka edhe nga shqiptarët e Kosovës për shkak të numrit të madh të fluturimeve. Shqiptarët e Kosovës ka vite që janë pjesë e organizimeve që bëjmë ne si tur operator, duke u bashkuar me turistët nga Shqipëria. Madje edhe nga Shqiptar nga Malizi, apo edhe nga Macedonia Veriut. Sidomos në udhëtimet me avion, pasi nga Shqipëria është më e mundshme të fluturohet në disa destinacione. Destinacioni më i kërkuar në Shqipëri për të kaluar festat është qyteti i Korçës. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.